Marina Vjollca dhe Gjeduar Selimi I futen botës së biznesit, s'do ta besoni sa kanë hapur gjermë tani. Çifti I bashkëshortëve Marina Vjollca dhe Gjeduar Selimi kanë hapur biznesin e tyre, që nis me një dyqan veshësh, markë dhe do të zgjerohet me rrjet restorantesh. Biznesin e kanë emërtuar Market. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një bashkim I gërmave të para të emrave të tyre dhe ata janë deklaruar aksioner 50/50%. Pasi kanë publikuar dokumentin e biznesit të firmosur nga të dy palët dhe ku bie në sy fakti që Marina në dokumente zyrtare mbani emrin e bashkëshortit Selimi, duket se pas problemeve si ortakët e tij të CEO-s I Baba Stars Gjeduar I ka vendosur ti besoj bashkëshortes duke e zgjedhur atë si partnere dhe ortake.